Çay. Çay rusa. Çay rusa. Çay rusa. E, mos i kom bo shumë trona. Me që t'pije që ka bo kja, kur do me t'zonë t'zanë, dhe bo bo dalë këtë. Kom ra pak për toke. Përshëndetje me shtë dashur. Unë jam Ardisa Maloko dhe sot jemi këtu në barin e Onimës. Kemi me përgadit pijen ta me të preferume, gin tonic, po për me ndimu, me i kriju këto pije njëjtën kohë dhe m'ju përgjigj disa pytjeve. Këtu me mu është babi mi dashur, Valion Maloko. Përshëndetje. A kjeve në i babë të pa dashura? Jo, e kam, vishë një babë e kam qështo. Po janë se one me koktelat, ti njëjtën ku i ki pytjet, kemi mu përgjigj dhe t'ka pak. Okej? Okej. Ajde. Cila është pija juaj e preferuar dhe çfarë kujtimi ju sjell ajo? A pianiste, na tregu. Cila është pija e preferuar dhe çfarë kujtimi ju sjell? Tregon atë një. Ndoshta kjo nuk ka ndonjë përgjigje. Muj me thonë të momentit, është ujë me limon, po shihet ka ndryshu me kohë, se zeshtë. Qa shije, për shambull? Pas mund është me thonë që është një pije preferuar këtë jetën. Ndron me kohë, një e fiksohet pas. Shambull, kërë jëmë konë bebe majnë, mandë që pije e me preferuar ka qenë qumshti. Babi, krejtë fëmite kanë pije në preferuar në fillim qumshten. Po përdoj me ditë tash, cilë është pija e të preferume? Tash për momentin është ujë me limon. Ujë me limon. E nëse flasim për alkohol? E di që nuk e preferon t'i alkoholim, po... Se preferori. Nuk e preferori. Alkohol, kumpi të nalohet ka pak, po nuk është që momentet caktune ka qenë. Birra, viski, gin tonikin një kohë, kur ka marrë në Prishtinë pra 20 vjetëve e kumë përdorë. Po prapë mendoj që ujë me limon është pija ma mira, edhe kafja amerikana. Pije që kur nuk bëhet bajat, edhe mu më shmenaj gjithë ditën të pi. Nëse flasim... Me shmenë pish ma vetë. E jotja? Nëse flasim për pijen ta me të preferume jo alkoholike, a shqeqare është Coca-Cola, ajo po dihet. Po nëse flasim për alkohol, kretë në varet edhe pi disponimet, zakonisht në pëlqen gin tonikut, cilin edhe kena me e bosët, po kështët ma shumë kur jam disponim me du venën e bardë, është pija e me kështët e preferume. Gjën toniku. Gjën toniku. Tashe t'u përgatit gjën tonik. Tashe na t'u përgatit gjën tonik. Po, që është përgatitet? Unë nuk e që di shumë jenë me bo kështu koktejla sene, po nuk ka gjën toniku shumë filozofi. Jëmë t'u i prej mas pari lojmat edhe piqes qëtu pak. Tani kemi me qitë akull, qesim gjinin edhe tonikon. Shumë t'jesht. E kështu me ma lifëm i përgatit e me rafshin e duga gjinit, e qëran, ja hek rafshin. Edhe metë? Me thikë duga gjinin që klap, duke një hek, gjinë metë, mas në e këqyrë për zimë. Po prapë dëvynë edhe toniko, babe. La, prapë me pije këtu. Hajda. Po janë në mision veror. Okej. Pija që bëni mas shpeshti kërë të mlidhet gjithë familja. Shërëp drando fillëve. Në me shërëp drando fillëve, a keni, a dini që shbohet? Që se pletën Prishtin nuk e din edhe nuk e pin. Po në Gjakovë është si pije shumë verore që e bojnë, qaj bojnë, kalzeti ma mire dhe. Po shëju pat përgjësien pije cilat bojnë me koncentrat një pëmës ose një frutit të luleve, bojnë zakonisht edhe me lule shtogën Gjakovë shumë edhe me dranofile. Oshtë vetëm një loj dranofileve që duhet me amarë fletat, futen ato... Njojë rrugën me dofar koncentratesh, sheqej qëtë shumë dhe ujë dhe bëhet ajo si sirup, që li thojmë na shrup. Edhe mandeja jo është shumë fresku se kur e përzin qatë shrupin, me pak shrup edhe ujë e akull, nuk ka pije ma të kanëshme, ma të mirë, ma të lezeshme, ma të shishme. Valon, a vjetë edhe nga bëndë të pije këtë në një makë? Po duhet... Duhet që e zia me botë. Duhet më najtë aja disa ditë. Të më thonë, mlidhen është periudhe caktune, kërë mlidhen qato fletat e petaljet e luleve, nuk është që botë këjtë kona.
është kohë caktune sezonale, më thonë, pije sezonale. Së përdi shka bojmë pije në shpe? Pije. Gjithshka. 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 Pije të ndryshme. Po, qysh këta më sakt pytja? Pija që e bëni më së shpeshti kur të mlidhe gjithë familja, ja, prej që pas ke marrë okay. Tash. E kemi prej, shtu, qaj. Qaj i rusit. Qaj i rusit, po dhjet. Edhe pse nuk do këtë që Gjakova e pinë shumë qaj në rusit, amo nuk e keni idejnë, e pinë në mëngjes edhe pinë në mëramja. Kështë që është një farë ceremonia dhe të na qaj i rusit. Nuk është që e pinë si në voshtrit gjithë ditën në pika i zotrë dhe cukë. Pa dhe nuk e pinë tronë, dhe pinë matë letë edhe pinë me limon gjithë qysh. Pa. Është ma te për si ceremonisë, janë lesë që e kanë. Menova që cila pija që bëni ma shumë të verës, po okej. Okay. Kështu përgjithsi gjatë vitit, e, mos i kom bo shumë trona, jo. Atë ma se si pijim, bom, kështu pijim. Po që për vete. Zakonisht është adoptën kuzhinë, për di që është në banak. Dezinformatio, shumë e fortë në kuzhinë. Ja, la, ba, bolë adoptën. Ajde, pytja tjetër. Rituali verëror që gjithmonë e bëni së bashku. Rituali veror që e bojmë ma shumë të së bashku si familje. Po dihet me shku në lqen ka dy muj, mu më shelë që atje. Po. E kemi një shpi që atë në lqen, jo ne kumi di qëfarë shpije, po zakonisht si ti kujmë punë të televizionit edhe të emisioneve, shkojmë gjithmonë ka dy muj rrimë në lqen, o shpija jo në dytë atë, ka vite, vite që verën e jetojmë në lqen. A kështu rituale, së pëdi, zakonisht ritualet, ashtu që që ndalë klimat, ritualet e verës, në shpinë tonë zakonisht jenë konë para klimës, yf, uf, nxet, shtyë që anë e më smu afro, u kalëm. A më kështu si ritual që gjithë prej që majmë në vetën, e këna bo më shku krejt verën me najtë ulqen. Tash, sa so, manë manë kjo, si kujna konë ma tri, si në konë se anë të fërtë. Nëjse, se anë të jenë konë, po ndetë i nashku marrodë, i nashku në rënikë. Kur e ki provu për herë të parë alkoholin? Kur e kom provu për herë të parë alkoholin? Alkoholin, sa e maj men unë, edhe kjo në lqenë ka ndodhë, pi aja me parë alkoholike që kom provu, kon aja kam pari me portokal? Po, kam pari ranë. Po, në piano në lqenë, po. U kon alkoholi jam i parë, ta mongë shë që e kom pi me familje, me të shpisë. Po, tani qatë vitë, ta mongë një mdojlë edhe në shkollë të mesme, kur ja këna njësë me dalë në malë që ja këna njësë me pi pak alkohol, tash nuk e ditë ta mën sakt, po që ajo konë hira parë në nullë qenë pra. Edhe e te kur e ki provu? Shkollë të mes, ma te organizeshin mramje të shkollës, po? Ka qenë një diskotek në Gjakovë, ku dhe më thonë gjatë vitit shkollorë, më nxese për që mu bo dy mramje ose tri, atëherë qëshin mramje shëqnore ose mramje kalte, janë gjithë që një emën, aty për herë të parë kemi provu me pi, qka ka qenë e para, ndoshta ka qenë vodka. O, zëtë, onë nuk e du vodka. Vodka dhe atërë kanë qenë vodka të lira, se nuk është që ka pas në imunësi zgjedheve. Vodka, e di që e në parë kërë kom pi, dhe më thonë një falim dhejë. O, qëre, se bukër e kom boa. Po, ja, për bukër, po. A për bujnë anikzuar? A duhet mi bo ftyën kështë për në kona? Babi e mirë është, hajde, gëzuar. Ke pi gin tonic. Shumë e mirë, dojtë. Kështë është apë bojnë, dy copa limon, tonic edhe gin edhe hajtë. Interesant, kështë që ke bosa. Po të zdita me bo, kështë që vazhdojmë. Edhe e majnë manë qërën e parë, kur kum pi alkohol, e kum hup vëdien. Ko mas kohë që shtu kum pi, po se e më koni 18-19 vjeqë, kom pi shumë, po e kom pa që nuk di me pi edhe po. Ka në ashtë aja 20 e sa vjetë që nuk ma kona dhe nuk... Aty këtu në i birë. Po. Po nëse flasim për tolerancë të alkoholit, menoj që unë jam ma tolerante. Shka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton që ma ban alkoholin ma shumë se shumica familjes tonë. Mos i besoni kërkuj se këto janë fjallë budalaki, se këtë njerës që ja kona alkoholin thojnë mu ma ban. Në fakt kërkuj si a banë, se nuk të pytë alkoholi, heqa ta banë, as ta banë, kur do me të zonë, zanë, dhe bo bodalë kretë. Eksperienca dhe mija me alkoholin e kanë të regu të kondër tënë. Pjaneca të tojnë që të tojnë.
Valoj po. Ai, çfarë vazhdoi me fytyn tjetër se. Po tu munu me mçi tepër kaq. Ha? Je tu munu me mçi tepër kaq. Jo, më sa. Po po. Kamera të reja bukur po dokësh. Ambient shumë mirë. Po, mira. S'ki der për atë punë. Qofse del kesh nuk qesun, po ndryqimin e kanë nuk gabim. Ja, ja, ndryqimin për fakt, po brejën. E mirë vështë ta dini. Kur jeni dehur për herë të parë dhe të fundit? Unë që ta për herë të parë e tregova? Ti e tregova. Unë hera parë ta mënë që jëmë dhe dhe vetëmja, që do më thonë këmëra pak për toke. U konë para një 6 vjetë në ashtëm, që ashtë të diska, para një 6 vjetë, u konë me një house party, edhe jëmë konë të pi panë që më do këtë, jëmë konë do alkoholit për zime, e di që mas 4 sopave unë nuk e di mo. Pa dhe po, trollon. Për herë... Qa jo u konë ta mënë, herave tjera nuk kam një eksperiencë shumë fort. Për herë të fundit? Qa jo u konë, e para e fundit, e vetëmja. Unë e kalzova për herë të parë që ashtu në shkollë, në zonë sa kreti mi konë, nuk do ke interesant, po zakonisht mërami atër në vishin edhe ërsimtartë. Rishin me ne, kështë për mëna këshyre kështu. Kan kalzu ma se të njësi që njënës për mësuseve, zdi saja, kësha pa më shumë kohë, që të dhe ne mësuseve, kësha me bo. Për herë të fundit, nuk e divish, po mendoj që me qëtë pje që ka bo kjo, herë të fundit do tjetë sëtë. Okej. Vazhdojmë me pyetjen tjetër, po më duket se do të pëlqy. Ja, pas po kam shumë më. Këta nuk për din sa është ora momentalisht se na kishit shajt. Trego historinë që ke fshehur nga unë kur ke qenë me re. Kjo ko ka pyetje për mu. Apo, për ty jo, për mu jo, ta shumë ma re si më konë, ma rinë po. Ma rinë, po. Nuk ka që ka diçka që nuk e denë, e kena pas gjithë një farë raporte që kena diskutu gjithë shka me një një tjetërën, ka pas një budalakit vogël që bën gjithë fmi, po prap e në të se vonë ti e ke marrë vash. Edhe, dy qysh babi nga kam su dy sene njetë. Mos me rajtë edhe mos mu stresa. Sar ka pas, ka ndonë në situatë, nga ka thonë që si e mirë se keqe, vish të rego, mos e majmë vete se njeri kur munot me rajtë stresovet edhe nuk është situata si jere mirë. Kështë që gjithmonë jena munu me diskutu gjithë problem me njëni tjetërin, edhe kemi qa halët së bashku, i kemi zhjith problemet e jetës së bashku. Po, edhe tete dhe gëzuar edhe njërë. Ndhe në tri herë du të me bo gëzuar. Gati u sëse në këtë jetë. A nëse? Është ndoshta një këshillë për meje, se disa i pranojnë të tjertë këshillat, po edukimi i fëmis, unë që këm pa është që kjo vesh mos rraj, me dy fjallë, krejt edukimin e fëmive këm bo me dy fjallë, mos rraj, mos u stresa. Që do të thotë që në momentin e parë që janë nisë me rrajt mija, rranë përshka këtu të sepse nuk ka konfidencë me prindin me i kalzu që fse ka bo në i gabim, qëfar do gabimi që tjetë, dhe nëse a e për tjetë konfidencë dhe i thu mos rraj, se gjithë shka zgjidhin bashkë, është një shmim për çdo gabim që paguhet dhe gjithmonë ju kum garantu fëmijëve që atë shmim kemi me pagu bashkë. Na bje ma lirë që pse paguim bashkë. Kështu që me gjithë fëmijët unë kum kriju atë raport. Përgjithsi, familje kemi kriju atë raport që nuk pshefën se amet nuk duhet me rrejt që mos me vujt. Sepse ma ndej për i rrejnës ti kalon stresa dhe për i stresit kalon rrejnë atjera dhe ma të mdoja dhe kjo është pëse ndoshta dikush të të më ka dalë këtë mi pidores, sepse s'ke arrit me kriju qëtë konfidencen. Komunikimi mbi të gjitha. Po, komunikimi mbi të gjitha, po konfidenca. Është me pa tjetër, me e bo fëmi në shok, edhe me ajop ndjenjen që nuk duhet me rajt. Stresi është, edhe kjo është, do të thëtë gjatë fëminis mos me rajt, kur të rritët pjekët mos me pa stres, stresi është sa një kërësorë që të bënë me dështu njëtë, sepse me ndonë që duke e bajt që atë dërti s'ki me mujtë kur me zgjidhë, në fakt vish për jashtën vetës problemet, zdo sa në është i zgjithshem, zdo problem është i zgjithshem, vetëm që duhet me ditë me eshtru problemin. E që ndirë në fond, në kanë pësu edhe atër në shkollë matematikë që ka plët probleme që nuk e kanë zgjidhen përfundimtare, po është rruga se si me që dhe të zgjidhja. Shtu që dhe problemet njëtë ndoshta nuk zgjidhen komplet, po deri diku mund është me mri duke i eliminu problemet e tjera të vogla të thjeshton problemin edhe e të i kalon ma letë.
që kjo s'ke permision të hajë, ha? Filozofi. Shumë filozofi, gatë, ajde. Do është ta me kalëzu që dhe me kom përvoje. Dhe me ki kom rritë 4 milione, i di që shkojnë sanë. Qka do doje të trashigon të nga ti artisa? Po më do këtë pedi përgjigje. A veqë unë e komë përgjigje? Jo, ty, që ako me... Hajtë kalëzë ti, e shka kështë pas qef me trashigu për me ma interesant. Kështë pas qef mas pare humorin të antë. E ki? Pak e kom. Në vullnetin, kreativitetin, përkushtimin që e ki ndaj punës. Edhe kaq. Sen e tira bëse që i ku marrë. Njëjtë ato shka i tha Ardisa, Ardisa ka humorin. Prej 4.000 ka pak ma shumë humorin, qafë se kam unë i grim humor, qatë grim humor e ka të trashëgu. Ardisa kam qef me trashëgu ma të e për vetëbesimin, qatë vetëbesim që mu më ka përcel gjithmonë, duke mos e këthy krytë mrapa kur, mos me unalë, mos me menu se qka po thojnë tjertë, sepse gjdo mendimit e tjerve, nëse e qëtë për para në rrugë është pëngjes, shtu që vetëbesimi për asë e gjithar. Edhe kam qef mi trashigunja 4 milion euro pasu një, që apësa në rrinë një halon. Ajo po dhjetë, jo 4 milion, po halon asho. Bëllë është 4 milion tërse. Për Kosovë po, jenë sa dushë. Ku do të jeni këtë verë për pushime? Uff. Vene, vene. Kom planifiku pëllëtë sa në krytemin, po halon nuk e di sigur qka, veç e di që në fund shatori kom e shku një një avion në Turki, halon nuk e kom e nu të amon pushimin kryesor të kësaj vere, nuk kena vendos halon me burrin tam, po sigur të kom e ku një një avë në Ulqen, një një avë në fund gushtet, fillim shtatorit, para se me një sezonari kom e shku në Turki, pritët të shofim që ka komendohë gjatë verës, po besaj një pushim i mirë dikon. Ti? Se di, ta është ka ndryshu ku avë para është bo shumë planifikimi gatë, se ku me e kalu verën dhe pushimet, ta është nuk ka afru deti, me gjitha rrugë, nuk kanë qelë edhe me vize, nuk kanë qelë rrugë, shtu që se di, na vesh disa pushime, i kemi i bo, po, Ardisa ka qenë, pra një kohë në Itali, unë kom qenë në Kroaci, po me nëjë do ditë me mujtë me shku këtë herë në Gëshi, pak me shfridzu si vjetë ma si në hekë vizat, me i po edhe do venët e cilat i kemi po vishë ku i mi konë fmi. Që Kroacin, që kesh, ke interesantë se dhe me thonë prej 89 që të mos kom qenë. 89, në kërë kom qenë si në zanë si shkollës mesme, që më shku ashtu si si mangup me autobuze, pa ta shetit këjtë i Shigoslavin, se më do këtë interesant. Kanë qenë utimi interesant atër për këta tri që se di, sepse kanë qenë trenat shumë lirë, edhe me pak pare, sot një taksi në për Prishtinë që kushtonë, mu ishë me shku dhe në gjysë të i Shigoslavis me shetit. Shkojshim Tito Grad, shku Sarajevë, në për këtë qytet e tjera Split, që ka po di gjonët, Derin, Zagreb e Karlovcë, ma ndeju këtheshim këne i ka Belgradit e poshtë, ju cëllëshim këjti Shigoslavisë, me pak pare, me 200 markat atesh, mi të mujshe, po qka u konë më rëndësi, rruga lirë, flejshe në për trena, nuk kishe nevoj me pagu fort hotele, edhe bëshën se fa. Ka që ke person të natën e mirë marketing? Faleminderit shumë që ishet me neve, shihem e, qao!